të dashur republikan ku do që jeni. Qysh kur zgjohemi në mëngjes, hapin e parë që e bëjmë prej shtëpive dhe banesave tona, na bie në sy, kafet e lagjës, furrat e bukës, marketet ushqimore, pompat e derivateve, restorantet, pemtarit, bizneset e ndryshme private, të cilat janë për dit aty për ne. A është ditë feste apo pushimi, ditë me diell, me borë apo me shi, për punëtorët në sektorin privat nuk ka rëndësi, sepse punojnë pandalur, në kushte jo të favorshme, pa siguri në punë, me shumë pak të drejta e të shtypur sa më s'ka. Është koha që një herë të vetme të bëjmë diçka për ta. 1 maji është dita ndërkombëtare e punëtorëve. Kurse, për fat të mirë, si vjet, ka rastisur që edhe data 2 maj të jetë e shënuar me festën e bajramit. Pra, dy ditë feste që ato nuk i gëzojnë. Hajdeni, t'ua japim pushim ne. Ti blejmë të gjitha gjërat ushqimore, derivatet për vetura, si dhe furnizimet e nevojshme, deri me datën 30 prill, dhe duke filluar nga ora 00 e datës 1 maj, e deri në mesnatën e datës 2 maj, për dy ditë të vetme, të mos frekuentohen asnjë prej bizneseve private, po që se arrim të bëhemi një zëri të gjithë, të bashkohemi me qëllimin e vetëm, që t'ua japim pushim familjarëve, fqinjeve, miqve mikeshave tona që punojnë në sektorin privat. Do të dëshmojmë se energjia e komunitetit është madhështore kur fokusohet në një pikë të vetme. Me 1 dhe 2 maj, do të festojmë bashkë. A jeni gati me e shuk Kosovën për 2 ditë.